E keni bën nismën për komisionet timor për Martin Berishën. Ja u kemi mbështet. Çfarë ndodhi në atë komisionet timor? Asnjë gjë nuk është gjetë. Përkundrazi ka përfunduar në puthje dhe përçafime. A bën edhe njëherë për çfarë puthje, se unë jam kryetari i kuvendit dhe nuk i lejoj këto gjëra. Falënderit. Falënderit kryetar. Ja japim të zgjedhurave të popullit njëherë. Nuk di se sa administrata kuvendit mundet me na njoftu neve, kështu një statistik sa për kuriozitet. Kur ma shumë se sa në legislaturën e 8 ka pas nisma për themelim të komisioneve etimore? Sa komisione etimore kanë qenë para legislaturës e 8, veç sa për kuriozitet dhe për cilat arsye janë formuar ato komisione etimore? Në këtë legislaturë, kur opozita e tashme, ka degraduar në plot kuptimin e fjales, po eshe një instrument leqëm të kuvendit të Kosovës, a si mjet për me abuzu opinionin publik duke kriju tema fiktive me qëllim të përfitimit të një grosht votave dhe me qëllim të përfitimeve elektorale. Dhe këtë po mundohet ta bëj duke degradu një instrument ligjor të leqëm të kuvendit të Kosovës, e cili është parapo vetëm për oshëse shumë specifike aty ku prokuroria, organet e ndjekjes, drejtësia nuk ka mundësi për çështje kushtetuese ligjore të ndërhyj, mund të ndërhyj instrumenti kuvendit të Kosovës, respektimisht Komisioni Etimor për me tu një çështje. Por tash po flasim për degradim të këti institucioni, për të këti instrumenti ligjor të kuvendit të Kosovës për kauzat të fiktive të paqena. Më falni, kur farë obligimi si deputet të kuvendit të Kosovës, nuk e kemi ne për mja u mirëmbajt juve krizën opozitare. Di që keni nevojt dëshpërimisht për tema, mirë po na nuk e kemi obligimi me u plotësu këto dëshirat juja. E kemi po te komisionet e kaluara që e keni kërku. E keni bën nismën për komisionet timor për Martin Berishën, ja u kemi mbështet. Çfarë ndodhi në atë komisionet timor? Asnjë gjë nuk është gjetë. Përkundrazi ka përfunduar në puthje dhe përçafime. Kohë të çmueshme i ka humbur kuvend dhe energji të çmueshme kuvendit të Kosovës. A bën edhe njëherë për çfarë puthje, se unë jam kryetari i kuvendit dhe nuk i lejoj këto gjëra. Po kërkohet komisionet timor për ministri të punëve të jashtme, për mbarvajtjen e punës asaj ministrie, për një kontrat që mund është jeshtë me e bo pyetje në qasje dokumente publike se qka është qështja kësaj pake. Me faktin se deputet e juj po dështoj në komisione për kace, nuk ja e juve të drejtën me kërku komisionet timor. Pse i kini deputet në komision për punë të jashtme? Pse nuk e thirë një ministrën me e pyse qka është kjo punë? Qka pëndodhë me rekrutime? Qka pëndodhë me ambasada? Qka pëndodhë me konsulatat? Pse nuk e shfrizoni pyetjet parlamentare? Pse nuk e shfrizoni interpelonsën si mjetë që e kini kuvendit, por të një komisionet timor? A dini pse? Sepse ato janë teatrët e vogla, ku ju mund të bëni atë show në juj, sepse keni vëmendje mediatike me idenë se mund të gjeni diçka. Kur gjo s'kini me mujtë me gjetë, si kurse asë që keni gjetë në të kaluarën. Pra ndaj, o shte leqme, mirë po unë nuk kam obligim, me a u mirë mbajtë juve ka uzën opozitare, me qëllim të kërkimit të vëmendjes së munguar publik. Albulena Haxhiu, Ministrja e Drejtësisë.